Territori shqiptar për datën 18 tetor do të jetë në ndikimin e masave ajrore relativisht të qëndrueshme me vranësira kalimtare dhe kthjellime në disa zona dhe mundësi për rreshje të lehta në orët e paradites në disa rajone. Në pasditë moti do të jetë më i qëndrueshëm me intervale me diell në shumicën e rajoneve. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 7 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 22 gradë Celsius në zonat e ulta dhe qendrore. Gjatë ditës pritet të ketë rreth 6 deri në 7 orë diell. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi juglindor-lindor me shpejtësi 3 deri në 5 metra për sekond, ndërsa në Bregdet her pas here mund të arrijë deri në 6 metër për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 18 tetor 2025 pritet të jetë i moderuar rreth 3. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Tiranë më 18 tetor do të jetë në orën 6:49, ndërsa perëndimi në orën 18:03. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 11 deri në 19 gradë Celsius. Kukës, 7 deri në 17 gradë Celsius. Peshkopi, 7 deri në 16 gradë Celsius. Tiranë, 12 deri në 22 gradë Celsius. Durrës, 14 deri në 22 gradë Celsius. Kavaj, 13 deri në 21 gradë Celsius. Elbasan, 11 deri në 21 gradë Celsius. Berat, 11 deri në 22 gradë Celsius. Korçë, 7 deri në 17 gradë Celsius. Vlorë, 14 deri në 22 gradë Celsius. Gjirokastër, 11 deri në 20 gradë Celsius. Sarandë, 14 deri në 23 gradë Celsius.